Allahu don që burri me qenë burr dhe gruaja me qenë gru, mashkulli me qenë mashkull dhe femra me qenë femër. Bëhet mashkulli me flak gjata e me zinxhirin fyt, e me zinxhirin dorë, e vesh tesha të femrave. Dhe nuk më në dallon që s'është femër fillimisht kur e shën shikim të parë. Pra të arsi ulemaja pastaj kur kanë ardhur të këtu hadithe dhe të tjera që janë kallablakit që është edhe kanë rënditur, kanë thonë, kjo është pikëspari, nëse burrat e bojnë me qëllim me përndjegrav, sepse bashkë me te, futet edhe një pjesë tjetër e veshjes me përndjegrav qofarëve jo muslimanëve. Se hadithin Abdullah ibn Abbasit, radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallame, la'na al-mutashabihati min an-nisa'i bir-rijal wal-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa. Se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka mallkuar ato femra të cilat i përngjajnë burrave dhe ata burra të cilët i përngjajnë grave femrave. Gjithashtu karën hadith të Ebu Hurejrës, radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu aleyhi sallam i ka mallkuar, lana Rasulullah, ar-rajula e jelbesu libset il mërë, wal mërëtu të lbesu libset ar-rajul. Pejgamberi i ka mallkuar, aleyhi sallam, atë burë i cili i vesh teshat e grave, dhe atë grua e cila i vesh teshat burrave. Dhe rrëth kësaj na ka muhabet bajagi shumë, por në pikat shkurtra, Allahu dënë që burri me qenë burë dhe gruja me qenë gru, mashkull me qenë mashkull dhe femra me qenë femër. Se cili i ka të parët e veta, formën e vetë që ka kriju Zoti, natyren e vetë që ka dhënë Zoti, po edhe teshat dhe veshja dhe hecja dhe neja, që cilë ka veqën e që. Dhe Allahu dënë që t'i ruaj, që cilë për ty në ato t'i parët që ka dhënë Allah, mos t'i përzinë. Mështë i përzinë, sepse del falcë dhe del keqë. Keqë dhe le mësili. Allahu, pra i ka ma pëtë pegamiri, malkimi të malkura që është në të gra që i përngjajnë burrave. Për edhe ta burra që i përngjajnë grave. Në qka? Këtu po është ka cikë teshat, e që janë edhe tem e kësaj meselije, se ngjashmëria në shumë sene. Ngjashmëria është në shumë sene. Thash burra që në burra dhe gratë gra, se cili pe ty një ka të parët e vetë, natyren e vetë. Por, nëse burrat, nëse gratë, dojnë me përngja burrave, në dije, në këtëzim, trimni, burni, qëndrimet forta, pa, kjo është e livdushme. Kjo nuk e qërtuar, është e livdushme. Pra të arsye, gjithë shëqëri, për dhe shëqërin tonë, thuhet për disa gra, filan gruja si burë, bile filan gruja mësa 7 burë. Ka për qëllim, të pare të mira, ku garojnë edhe njën edhe tjetëri. Jo vetëm dhe veçmëri dhe në takvallok dhe në pun të ibadetit, po edhe në pun të përdiqme, në punë të fushës, punë të shpisë, punë të sinceritetit, punë gudzimit, punë gjimërlokët, punë të mëdha, me të cilët njife njerëzit e mëdhej, borrat, pa edhe gratë. Në këtë kontest nuk ka behane. Apo burri për gjon grus, në disa sene që ka është e lijuar të azami, ka kuzhinën e mirë, se kurse që është i pari grave. Apo i mërë fshisen edhe fshinë dhe pastrën, ilanen dhe krynë të putë në grave, kjo nuk është të nënqmuar, asë një herë, sepse është mindihmunjani tjetërit në mirësi. Por,
Nuk është e lejuar me shku më mundu më bësi kur se mashkulli, për dhe më bësi kur se mashkulli ndukje, femër. Të zami shkan flëkt, i qethi rrun, apo i shkurtan, edhe kur të këqysh mrapa, teshat, flëkt, nuk e dalan që nuk o mashkulli. Edhe të njëjtë në gjantë kondërten, bëhet mashkulli me flëkt gjata, e me zingjirën fëtë, e me zingjirën dorë, e vesh teshat e femrave, dhe nuk më në dalan që së është femër fillimisht, kër e shenë shikim të parë. Këte ka islami për qëllë. Dohet dalaj njëre dhe tjetëri. Jo kë ata dhe jo ajate. Pra të arsye hadithi dytë e sharen më mirë. I ka malkuar pejgamberi, pa të Buhurere, i ka malkuar pejgamberi, apo e ka malkuar në njës atë burë i cili përngjan grave. Më nëhet me folë si gratë, më nëhet më lakue, më drëdhue, më hece, më veshe si gratë. Ajo është i malkuar. Ajo është i malkuar. La ilaha illallah. Ajo burë cili bëhet si gratë, është kënë dyhet atje, ku dijune, është i malkuar. Në gjithë vëth atje, për më bëhet si gratë, në gjithë të njire. Ajo është i malkuar për pejgamberit alaihi salatu wassalam. Ajo burë cili veshë të shatë grave. Dhe ajo grua e cile e vesh tesha të burrave, se cile ka dë vetët. Mirë, bje pytja të shë. Që në regullat e përgjithshme, bje pytja. Për nëse femrët veshën tesha të burrave. Dhe burrët teshin, veshën tesha të femra. A thu gjithër jenë të malkuar ata dhe ata? Jo. Spare, dhe ta kuptojmë një sendë. Në islam, kur prirë, prirë kur, nuk ka diqka, qka është fikse, strikt, në tesha, në veshë, se vetëm që kjo loj veshë, është edetikuar për femra për moshkull. Asë një. Kur? Allahu ka dashtë, këte e kalon në traditë të popuj. Edhe në banë e menë këte. Argumenti, më i forti argument për pastirave, më i forti, kur njetë nuk gjenë, në shariat, prijetë nuk gjenë, kërkonë, kërë lëpë këtë dush, se gratë dhe burrat, të cilët janë hyje në islam, me dhjetra dhe me cindra dhe me mira, dhe të kohës pejgamberit njëherë, alehi salatu o selam, më shriket, krishtere, që fote, janë hyje në islam, pas të edhe në kohën e Bekrit, të të mirët në mësflasë, më është dënjaja mëslimon, për jetë nuk është folë me thonë kadalë, se ta shëtu t'jimu këtë tesha nuk bojnë asë një. Që ka me bo? Ja, orë në islam, dhe të me veshë veshë zezat, ose veshë bardhat. Ja, s'ka kështu, nuk gjenë kërkun. Kërkun nuk gjenë. Që ka hep me kuptu, pra, se i ka dhonë hapsirë, islami ka lo njerëzit, të orientohen këtë kontekst të veshjes simbas traditave të tyre që i ka. Pra të rësi u limoje, pas taj kur kanë ardhur të këtu hadithe dhe të tjera që në kalablakit që është edhe kanë rënditur, kanë thonë, kjo është pikëspari, nëse burrat e bojnë me qëllim me përndzëgrafë, sepse bashkë me te, futet edhe një pjesë tjetër e veshjes me përngja qofarëve jo muslimanëve. Por, ne nuk pas gjenohum atje. Pra, pse i vesh? A i vesh me qëllim me përngja gjenisë e kondërt, apo me përngja ndo një qafiri, ndo një kutadiu, ndo një kundështari, dëshmanit dinit, apo i vesh se ka pjesë traditës dë vetë? Pastaj, ka tradita të muslimanëve që nuk dalojnë shumë veshja, nuk dalojnë shumë mes veshjes e femrave dhe mes veshjes e moshkujve. Për shamun në disa vende, shëqëri, krahinat më dha, regionet më dha, të botës islame, edhe burrat edhe gratë veshin festane. Se kurse që është gadishë al-arabik krejtë. Krejtë gadishë al-arabik. Në sensë, pa që tërë që ka një që më ndërnizu ka pak edhe jo pjesën, thojza, për ndryshën, në esens, krejt gadishulli arabik, në esens, edhe burrat, edhe gratë, edhe ishin festanë.
Por ka dikon atje, sikurse që është në kontinentin indian, ku edhe burrat edhe grat veshin pantolla nklapa si shalvare. Njëjtë, edhe burrat edhe grat. Asnjëna palë nuk veshin fistana, përveshin sikurse shalvare, që më në shpethanje, si lej pantolla është për gjan, thuj shalvare. Në disa krahina tjera, regiona tjera të muslimanëve, ndryshoj një rajoni për tjetërës. Dhe kërkush nuk ka dalë në dënja prej muslimanëve, prej ulemave të mëdhej që 14 shekuj, nuk ka dalë për pas asaj që atëse ka me herët, e me thanë se filan krahina, filan vendi muslimanëve, Maroka që Magrebi Arab, pe Indonezi, Spanës e pjesë të Afrikës vejore, të zami, ose Afrika qëndrore, ose Afrika lindore, ose thuja tje Azia juglindore, nuk i kanë teshat për pofën me islam, apo Balkani bashkë me Turqin dhe një pjesë të madhe të Shamit atje, që është zonë veti, me traditat vetë. Kërkuj s'ka dalë në këtë dënja, me thonë se këta i kanë mirë, këta i kanë keqë. Për dërës anë mërana kufive të veshës islamit.